Vllai Heidi ty në shtëpi Romeo, Tanije dhe Vllaim. Mbrëmjen e djeshme në spektaklin televiziv Big Brother VIP 3 ka hyr banori më i ri Lidi Delia, i cili është një animator. Në videon prezantuese ai tregon se ka jetuar në Tiranë, por prej 10 vitesh jeton në Prishtinë dhe është babai i dy fëmijëve. Ai ka hyrë si vllai Heidit dhe ky është misioni i sekret ndaj saj që të bindë Romeun dhe banorët e tjerë se Lidi është vllai i saj i madh që nuk e ka takuar prej vitesh, madje nuk ja njeh as fëmijët. Në momentin që hyri në shtëpinë e Big Brother VIP 3, Lidi për ta bërë më të besueshme shkoj takoj me njëherë Romeon, i cili u emocionua. Në një bisedë me Romeon dhe Lidit, pasi përfundoi spektakli, Romeo i thot se përderisa është vllai Heidit, tashmë është edhe vllai i tij. Të të them një gjë si fillim, unë nuk e di historinë tuaj sepse unë ndje mora vesh, nga momenti që je vllai Heidit, je vllai im. Shpresoj shumë që t'i zgjidhni gjërat me njëri tjetrin, unë do të doja që ti këtu të ishe rehat. Lidi Delia ja kthen: e shikoj Heidi ngoxha në siklet, ka menduar që nuk do të më takoj fare, por nuk është qëllimi im të dal këtu dhe të pastrohem si Lidi.